Valon Maloku është moderatori dhe krijues i emisionit shumë të përfolur It's My Love. Valoni është përballur shumë herë me komente negative rreth emisionit të tij. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Takimet në It's My Love janë shumë interesante e drejt tek caktimi i takimeve në shumë raste ka debate të ashpra në studio. Producenti Valon Maloku është nga emrat goxha aktiv në TikTok. Ai kohë më parë pati treguar se të gjitha fitimet nga betejat e tij në këtë rrjet social do t'i dedikoj një kauze, ndërtimit të shtëpive për familjet në nevojë. Por shumën e grumbulluar, thuaj se 10.000 euro, ai e ka gjetur se ku do t'a destinoj. Për mes rrjeteve sociale, ai ka zbuluar transakcionin në gjirologarin e fondit të sigurisë.